Suela Konjari, për shnetë e mishë se erdhet, unë e vërësë shumë që ju u shkëputët se keni dhe prova dhe ju artisët keni... Kemi shfaqen, sante. Po, në po, shkoni dhe përgatitën, dhe, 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 për dhe përjetoni shumë, futeni në brëndësit rëllis, që falenderi dhe më thënë dhe nuk po ju mbaj më gjatë që sepse politika është e tjilë që mund të nëndaj sërish, unë nuk duja që të nëndante. Falim dhe <laughs> erit. ajo që unë vërë are, me habi në fakt është që ju silni një kosisht gati me një avë diferent, si shte premjera, Arturo in së bashku me teatrin komptar eksperimental kujtim së pa vogli. Ati është drejtor Kicho që ka qenë drejtor të atër të metropolit, metropolit. në kongë, kur Edi Rama ishte kretari i bashkiz, dhe ka një sfond, duke cilur ka një sfond politik, por artistikisht me intrigon. Pse ju e vut ju, apo e vuna ta për para, dhe me thënë, e, dhe me si qëlloj, uh. e dini ashtë syen, Në të vërtet... E një koshë mërisë Arturo Uisë? Ndo shta është vetë realiteti që e ka thëritur në skenë Arturo Uinë. Edhe unë jam e sigur që ashtu si që ne në Metropol, mm -hmm. ashtu dhe në teatrin eksperimental, ne jetojmë të njëti në realitet, me të njëti atë problematika, dhe brehti që ka një vepër totalisht të angazhuar, mm -hmm. i rrisë një kapele shumë e bukur Shqipëris në ditët tona. Kështu që jam e sigur që është me të vërtetë shumë mirë që Arturo Ui vjen edhe në teatrin eksperimental dhe unë personalisht do kisha dëshirë që gjdo teatr në gjitha uh -huh. qytetet ta kishtë e vërnë Arturo Ui. është një mënyrë që ne artistët uh, japim kontributin tonë për të kuptuar dhe për të ndërgjysuar njerëzit që është koha që fenomenin Ui të mos ta ushqemë. Po mirë, të bëj një pyetje, sepse në qoftë se Bertolt Brecht i meret me arsyet që solën solo ne kemi parë, Ku më parë, mos nga bëjt piromani e ka vëndë? është në shtathe njëshin e piromani, të artura ui i parë. I parë, në teatrin shqiptarë. Nga Kadri Roshi i marë. Nga ka Kadri Roshi i kanë qenë ato pjesët cilat registroeshin dhe shfaqa. Këtë version kemi parë me Kadri Roshi. Me Kadri Roshi. Ajo, ajo shfaqa fatkisisht nuk është e filmuar. është shfaxe? e filmuar me bashën, me aktorin bashën. Mm -hmm. Dhe është fatkisi që aji filmim nuk është i Kadri Roshi. Ne kemi vetëm regjistrim radiofonik të ti, Dekord, ajo që duhet është që këtu është historia, pra, do më thënë, edhe, e, edhe kush nuk e ka parë nga një brezë aktuar shfaqin, një, edhe është një historia një ahur, parë. është se si erdi të liri, që unë kam është por. ju, për ju, do më kush është të juaj? Pa, për kush, ne, kjeri, por, por ne <laughs> nuk që ndronë më një kuriozitet të kuptosh kush është Arturo Ui dhe mm -hmm. historia e gangsterve të ti. Se jemi në fushat... Problemi është të kuptojmë që këta gangster, këta ui, i ngrëmë ne në pushtet. Dekor. Dhe kjo është vepra jonë. Por, ne kemi uhum. në formën e një spektakli, aty ka baletë, këndohet nga aktorët live, ka arte marciale, të gjitha këto në shërbim të personale. Pashte, kishin, Njështër, në të vërtet, Mjeshtri po. i Karates filloi punën me ne për kondicionin fizik të aktorit. Dekor. Të vësh një Arturo Arturoi në rath par, kushti i par është kesh Artur onë si aktor. Dhe ne e kishim këtë fatë, kemi Alfred Trebicka. Oh, qilish... Një Artur onë i par, oh. Artur onë si aktor nuk mund të vjetë, në mënyrë absolutë. Ne e kemi shancin dhe vendosim që ta avëm. Në të vërtet, vepra është vendosur për të vënë në muajnë qërëshorë, mm -hmm. kur ne marim përsi për të mbyllim kalendarin e gjithë vitit Dekor. që do të vi. Do me thënë, puna, ndërmjet nesh ka filluar që në muajnë qërëshorë. Armando Bora, Alfred Trebicka, Rozi Kostani dhe unë kemi qëmtuar, kemi studuar mjaftë mirë për stafin, për mënyrën, për gjetjet që donim që në muajnë qërëshorë mm -hmm. dhe kemi filluar provat në fillim të djetorit. Dakor, do më thënë, atërre le themi që besoj duke qënë se, po mirë, ju pëse... është një vepër e vështirë. Një sekundë, ju vepëse, Æsh... në qërëshorë mbyllët dhe e latë për këtë periudë. Sepse, Ka të bëjmë me fushatën zjedhore? Jo, jo, vëtër. nuk është për fushatën zjedhore. Fushatë duhet jetë gjithë ditë për shqiptarët. Jo, mi mirë, dakor, të kam fjallën, kemi i jetojmë një aktualitet politik, ta një më fani që unë po duhet alit me politikë. Nuk në, do po? kishtë e vlerë të avinim brehtin, po? që është të atër i angazhuar politik, në një realitet që nuk do, nuk do të a pra, të thëriste. Pra, absolutisht, a, absolutisht. A, shë, dhe, me sa duket, kjo logik ka funksionuar dhe për... Dhe, nbesoj, dhe është mirë pritur nga, e për nga për, publiku, e ka pasur impaktin me publiku. Pra, do me thënë ju, vjeni, bëni atë që brehti ka bërë, brehti ka bërë bër një pjesë të angazhuar, pjesën e ti më të angazhuar, dhe ju, ju asilën i publiku, dhe jam shumë dhe akord dhe... Dhe sielim në realitetin shqiptar. Sigurisht që ne të gjitha e jetojmë të realitet. Tani, të bëjnë një pyet, e thotë sepse e kam parë në kronikat e kolegve shumë të mira materiali zjeru. E gjithë të të sjelë në realitetin shqiptarë. Kjo heqe paralele me strusit të relakrës, Chicago... Sepse, mm -hmm. historit me dhunë, mm -hmm. me tritole, me vrasje, me gjyge të deformuara, ku në një moment në sken një nga gangster të uisë vë këmbën bi të rrezën e gjykacit, sigurisht që ne jemi koshjen që ndodhi në Shqiprin tonë. Dekord. Në më thënë, ka, ka element skenika, po ka dhe të ndërhyrje në tekst? Jo, në tekst nuk jo, ka ndërhyrje. Jo. Ne kemi qëndruar besnik tekstit të ti, por uh, moderniteti, mm -hmm. në thonjë za, nuk qëndron thjesht të këne, por qëndron te brehti i madhë, që ka ditur të shkruaj tjubi, në 21 shin për t'ju... T'ju bëj një pyeti, ta. qëndron moderniteti i brehtit, apo jemi ne ashtë më brapsh sa që ne qëndrojmë me brekti në 21, sepse kujtoj që kote fundit ka filtuar të, citoj, të citojt Noli dhe, dhe Konica në parlament. Më që rria e tyre, sepse kjo bota është ka që vogën dhe mm -hmm. ma dhe një kosisht, sa do të përplaset në histori, do të rotulohen me njëra tjetërën, dhe fatkisi e ma që ato njarje, mm -hmm. eksistojnë edhe sot. Dekord. Mirë, ty bëj një pyetje personale. Atëre, me sa di un, po mund të jem jo shumë i sakt, është bëj një kohë gjatë që ju nuk thënë skenë, është e vërtet. Katër vjet e gjysëm. Katër vjet e gjysëm. Pra, e, një vit për arsye personale. dhe pastaj në momentin e marrjes sepse më sa po më thatë, që është në qeshorë, mendua dhe filluat provat në djetorë, për këtë se përshë dhe një gjë që është interesante për të vënë duke është që ju luani nga dy tre role, pra po pa. të shosh kastin aktorve, su i lakonari ka rolin e gorit dhe, bat, është, uh, pa, po dhe është të batë qërit. është një gangster dhe një antari trustit, lule lakrës. Uh, është brënda teatrit epik të brehtit, mm -hmm. që e pranon që një aktor mund të transformohet dhe të bëjt 2-3 role. Mm -hmm. Nuk kemi dalë nga Dekor. kjo Atëre, ju, ju si thatë, po, unë do luaj... Me shumë kënajsi e pranova. Po kush e Oferton bërë Ofertën nga regjizori. E me bërë regjizori, dhe. Sigurisht, dhe. në filimi thash, mos t'ju pengoj, sepse kam dhe dëtyrat të tjera, por realisht që dashurje ma dhe shumë teatrit e kun, njizete ca vite pun, mm -hmm. aktore teatrit komtar, unë së mund të, të largohesha kështu. Mm -hmm. Dhe është një rikëthim cilit i kam, jam përkushtuar shumë, kam qënë një ushtar e bindur e regjizorit dhe e kolegve, mm -hmm. dhe ata e kanë vënë në më rektë. E gjveshët e hoqët lëkurën e drejtoreshës, nuk kishtë e vlerë, sepse, vler, sepse, sepse unë... Administrativa, ja, ja. Uh, un jam, uh, kam pasur fatin që pregatitin mm -hmm. e parë, dhe këtu duat ta felenderoj publikisht pi romanin, oh. ka qënë djeli që ndryqoj rrugën ti me artistike. Mm -hmm. Dhe kam një porosi, thoshte, aktori duhet këtë disiplinë u shtarake, dhe realisht ashtu duhet jetë. Chari. Dhe unë e kam këtë mësim nga i njëri ashimad, nga i kolosë, dhe falenderoj që më mësoj të kem disiplinën në punë. Pse, sepse dështimin ose suksesin, pos kryesisht dështimin se suksesin da, po dështimin e old picture, pikturës madhe e mbanë regjizori. E mbanë regjizori, regjizori që ka da, konceptin regjizorial. Dako, da, përgjitha, da, ju keni me sa kuptoj unë, dhe më thënë, ju keni një, sepse nuk është janë disa pjesë të vëna nga bora kote fundit e ju, pra ju keni... Dy pjesë janë të borës. Êshtë mm -hmm. ata hymë patrokitur, që � mm -hmm. edhe ajove për angazhuar politike, por edhe Arturo Ui, që ishte një, një dëshirë e të gjithëve bashkë për të vëndë. Edhe për sëri duhet atë teksoj, të, jemi shumë mm -hmm. të privilegjuar që Arturo Ui e kemi në teatrin tonë, Alfred Rebicën. Dhe, dhe i së të mbani? deri besoj në fund të mbylljes e sezonit. Dekord, do të ambani, do më së me... Të premte, të shtun dhe të djel. Mm -hmm. Vepra është gogja e angazhuar nga ana profesionale, flas, mm -hmm. është vepër që... Si është pritur nga publiku? Fatmirësisht është pritur shumë mirë. Mm -hmm. Publiku bëhet pjesë e shfaqes. Unë do vita shumë me shumë, shumë kënajsi, ashtu si kurse pashe dhe pjesë në që përmënda shpia pa dritarës, sepse ishte e vërtet një pjesë shumë interesante, janë pjesë që marin, marin nga nga aktualiteti, e gjenë lëndën e parë nga nga aktualitetin e cilë një tojnë, nga realitetin një, ne e transmitojmë atë për dita, raportojme, dhe është bukur që të krahës qështjeve të tjera, mm -hmm. flitet dhe për teatrin, atrin, Absolutist. duke u bërë një nga të smus. Po bëj një, po bë një thire, por po përfitoj nga rast, jo pëse jemi media partner me ju, po se sepse... një përse... Jo, jo, absolutisht, do më thënë, ne do të bënin besoj, por të nëruar të reshikues nëse do të merë një dosë politike, por shumë artistike. Dhe njerëzore. Dhe njerëzore. Atere është... E janë në teatrin Metropolit të Karturovi. Të Karturovi. Kartu Unë ju falenderoj shumë, Suela Konjari, një pyetje juve, se e kam pasur gjithmonë. Në njoftimet që më vinë nga uh, zyra e ju shtypit. e shtipit, ju jeni drejtoresh artistike në postuese të gjitha shfaqet. është titull honorifik, apo juve më falë... është përgjëjsi e, e fu, imja, Jo. Ë, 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 një përgjith... Si një producente që prekë jo, nga i qikë. Jam një, një bashkëpuntore e mirë. Mm -hmm dhe përpichem që me regjizorët, me aktorët e shfaqeve të ndryshme, ti e më bashkëpuntore reale e tyre, jo thjeshtë si a i tituli honorifik, drejtoresh artistike, bëhem edhe pjesë e stafit që luen skenografit, dhe më thëmë në të tëra kam dëshirë që të jem e përkujdesur për, për shfaqet. Shumë, më bëjt që e fi për fmi, keni shumë të mirë atje, kam që i abunë me ti me bi. Mirë, ju falenderoj shumë, do të arri përsëris një për eksperiencën e aktores? Besoj që, Besoj është, që po. brënda është, është brënda me e. është brënda, jo nuk është. Mirë, shumë falenderit, nuk po ju mbani shumë, ju shumë. duhet të të bëni grimi, të bëni gjithka jo, për shfaqet që ës